Mirë, ku jemi sërish së bashku zonë sotim për të më pritur në studio tani edhe doktor Ilir Ali Mehmetin, mjek epidemiolog me cilin flasim shpesh për çështjet pandemisë dhe menduam se është koha për ta risjell në vëmendje. Ai e ka gjithmonë në vëmendje se ç'ky status ja Luna do t'i tregoj. Ngacmon gjithmonë me statuset e tij. Mirëmëngjes doktor, faleminderit që jeni. Megjithatë kënaqësi që kemi në studio sepse shpesh jemi lidhur në Skype së bashku për të pasqyruar edhe pandeminë. Atëherë çfarë ju ngacmoi kaq shumë? Ju keni bërë një analizë në fakt dhe keni jeni marrë me Izraelin duke qenë se është vendi par excellence në këtë periudhë se si ka funksionuar me vaksinimin dhe me respektimin e rregullave që duket që mund të themi ja ka dalë, natyrisht me vaksinën Pfizer dhe ka shumë të dhëna interesante këtu që ju i keni studiuar dhe i keni sjell edhe në qendër vëmendje. Në përgjithësi gjithmonë doktori nis me një shprehje. Me një shprehje dhe të them drejtën ju ka marrë disa shprehje të tjera. Nga Hipokrati, vetë natyra është mjeku më i mirë, thot Hipokrati dhe ka përdorur edhe doktori, sepse me sa duket çfarë ka bërë natyra në këtë rast? Po, natyra në këtë rast na ka bërë një gjë të keqën fillim, por që na ka lënë një gjë të mirë mbrapa, që do të thotë që ata që kaluan dhe kjo është e keqja pra, se u smurën nga një virus. Imuniteti natyror është goxha i fortë. Është një përgjigje goxha e fortë dhe ky imunitet është zhvilluar në qindra mijëra mos miliona vite. Dhe jemi këtu që jemi dhe flasim këtu që jemi pikërisht për shkak të këtij evolucioni. Vendosur përballë miliona viteve, çfarë do lloj zhvillimi shkencor, mjekësor me radhë është një thërrim e vogël në krahasim me çka do të thotë. Pra ti po thua puna që u bë këtë vit për të nxjerrë këto vaksina, krahasim me punën që ka bërë natyra në seleksionimin e saj natyror, patjetër. E para, e dyta, mos harrojmë një element ky tjetër të rëndësishëm për sa i përket viruseve. Nuk kemi deri më sot të njohur një virus që të ketë nevojë për vaksinë mbasi ke kaluar. Qofse është ky i parë, por nuk është i dytë. Pra, nisemi nga ky background. Dhe atëherë syt gjithmonë i hedhim aty dhe jo më kot bëhen studimet këtë drejtim për të zbuluar nëse kjo është gjëja e re dhe gjëja e rrallë dhe gjëja që ndodhi për herë të parë. Dhe këtë ka bërë Izraeli, në fakt nuk e kam studiuar. Është Izraeli që ka studiuar siç i bëjnë ata studimet të gjithë popullatën. Pra nuk merret me kampion. Ka studiuar të gjithë. Mosha mbi 16 vjeç e sipër të gjithë. Dhe çka kanë gjetur doktor? Këta janë të vaksinuar 77%. Okay. Janë vaksinuar me Pfizer. Pra, jo vetëm vaksinuar, por të vaksinuar me një vaksinë deri më sot më efektive në nivel global. Është shkruar që ata kanë përdorur vetëm Pfizer. Kanë vetëm Pfizer, nuk kanë asgjë tjetër. Dhe krahasojnë me personat që kanë kaluar Covidin në mënyrë natyrore. Okay. Në periudhën qershor fund shtator, për ti parë. Pra, po ta mendoni, vaksina është bërë goxha më afër. Ndërkohë që infeksion natyror pra normale ka ndodhur më parë. Pra një grup është vaksinuar me Pfizer, grupi tjetër ka kaluar Covidin. Po, janë disa grupe, po kjo është, është një studim shumë i bukur, është në nivel popullat, është krejt shumë rrallë të gjerë studime të gjithë popullatës, diku, askund se gjenë këta. Epidemiologët e shijojnë shumë. S'ka, është janë më të besuara. Nuk ka më diskutim të tipit kampioni, ku mor, si u mor, janë të gjithë. Elementet që kanë parë me drejt, kush del pozitiv në testet më pas, në këtë periudhën e studimit, kush bën formë të rëndë, kush shtrohet në spital, e kush humbjetën. Dhe kanë krahasuar efektivitetet njëra me tjetërën. Në reinfektim, pra ose infektim për herë parë, pozitiv testi, reinfektimi është më i rrallë, pra mbrojtja, efektiviteti, infeksionet parë është më i lartë se sa i vaksinës Pfizer. Pra, nos gabojmë 92.8 me 94.8%. Pra 94.8 është imunizimi natyror. Eksakt, pra superior. Kurse 92 është në hospitalizim ishin aty, 92.1, 92.2. Në forma të rënda, përsëri natyrori ishte superior, 94.8 versus 96.8, po le të themi që janë njësoj. Qartë, shumë kjo është diferencë shumë e vogël. Kishin kompliment për Pfizerin, po themi në një farë mënyrë, që i ka ardhur kaq pranë. Jo, s'diskutohet, dhe Pfizer dhe Moderna kanë nxjerrë një produkt goxha të vlefshëm. Kurse për vdekshmërinë, po t'ja shihni aty, efektiviteti është studiu vetëm për Pfizerin. Dhe jo për rastet që kanë kaluar. Kush është arsye timi, s'kishte vdekje. Po sepse ata që kanë kaluar, kështu që pra, kishte një të vetme në shkallë popullate, 6.3 milion banor, kishte një vdekje të vetme që e qartë që me një humbje jetë të vetme nuk ke asnjë mundësi për punimi, e si rjedhoi, këtu mund ta konsiderosh 100% efektivitetin e infeksionit natyror të kaluar, që kujtoj edhe një herë, ka qenë në qershor shtator të 2020-s, kurse vaksinimi është shumë afër. Pra, po të marrim atë logjikën që imuniteti bie. Kuptojmë. Niset i
dizavantazhuar imunitetin natyror. Sepse po të kishin bërë vaksinat që vjetë edhe atë vaksinat do të mbi bënim tani se... Dhe po të shihni këto dy universitete madhore, pra Universiteti Tel Avivit dhe Universiteti Hebre i Jeruzalemit, që kanë bërë studime dhe institutet epidemiologjike të tjera, e përfundoj me një fjali, që rezultatet tona vën në dyshim nevojën për të vaksinuar njerëz që e kanë kaluar. Po, që. Kjo është përfundimi që kanë patur shumë në fakt. Kjo është fjalia fundit që ato përdorin. Që ka kaluar. Dhe mos harrojmë që përdorin në shtetin e Izraelit, ku nuk e di nëse e dini apo e keni mbuluar, ka vaksinë, ka ndjes pasaport për ata që janë vaksinuar. Për ata që janë vaksinuar mund të bëjnë ca gjëra, dhe ata që janë vaksinuar jo. Pra kur ata nxjerrin këtë përfundim në një shtet të tillë, do të thotë që janë shumë solid në dhënë. Për të kthyer tek vendi, jemi në një situatë të tillë tani, duket që të paktën nga shifrat po shikojmë që situata është normalizuar apo jo, edhe nga rastet, nga numri i vdekjeve. Por fakti i fushatës që ka shqetësuar shumë epidemiolog, është për të shqetësuar sipas jush, pra mund të presim vërtet një val të tretë siç është thënë shpesh nga specialistët, nga ju. Nëse neve këtë konsiderojmë si një bim dhe po hedhim një farë, duhet të marrim parasysh kush është terreni. Pra terreni nuk është ai 2020-s, terreni është 2021-shi. Dhe ka dy elemente. Njëri, 1% e rëndësishme tashmë e ka kaluar, pra futet tek logjika e mbrojtjes nga infeksioni i parë. Nuk e dim sa është, por e dim me siguri që është më e lartë në Tiranë dhe në qytetet e mëdha, pra ku ka popullat më të madhe. Përsa i përket moshave, është më e lartë tek moshat aktive, le të themi 18 deri 55 vjeç, kanë qenë më shumë kontakte dhe më pak tek moshat më të vjetra. Dhe nëse ne presim një rritje rastesh, është më tepër në zonat më të thella, në zonat më rurale, ku ka qenë më të pastra, për vetë kontaktet që kanë më pak me tjerët, por këtu kanë qenë të angazhuar gjithë. Dhe ndoshta në moshat më të vjetra, dhe këtu kjo është frika më e madhe, se këta kanë qëndruar më të izoluar. Megjithatë, koha që ata kanë shpenzuar gjatë votimit ka qenë shumë e ulët. Dhe ekspozimi ka qenë i ulët. Ekspozimi më i madh ka qenë me grupet e punës. Absolutisht, edhe ne në fakt mendojmë më tepër për fushatën sesa ditën e zgjedhjeve. Po fushata me ato grumbullimet me ato gjëra, ambiente të hapura e rëndësishme dhe shumë e rëndësishme ndodhi në prill, që është moti mirë dhe që mundësia të bëhet më distante. Për shkak po të marrim mend Kosovën, Kosova zhvillon mes ditëve më të ftohta që patëm në 2021-shin me borë, me ngricë me etj. Dhe patën efektin ata. Qose ne do kemi një efekt, e presim javën e 3-4 të majit. Mund të themi që e kemi vënë në kontrol tani më, duke patur parasysh edhe si po ecën dhe procesi vaksinimit? Ne, për ta thënë këto do duhet sa përqind e ka kaluar. Duhet një studim seroprevalence i rëndësishëm në nivel të çdo qyteti dhe në nivel të çdo grup moshe, po edhe zonave rurale. A dini ju, doktor, nëse ka një plan të tillë? Sepse do të ishte me interes. Unë kam dëgjuar disa herë që po bëhet, po nuk e kam parë të publikuar. Sepse unë kam dëgjuar si çuve, më vjen tash si një hije, po them si e von, po nuk kam konkrete. Nuk i kemi dhënë, paktën nuk janë publike, ndoshta janë në dispozicion, po s'janë publike. E do kujtojmë që me bërjen e vaksinimit, kjo e dhënë fillon dhe mbulohet. Qartë. Sepse nuk e bëlet mbulohet, po ideja është të shkojmë drejt asaj, e kupton? Jo, por e rëndësishme. Ta kishim patur po. E rëndësishme është që ne e para kemi vaksina për të gjithë. Pra, duhet prioritizojmë, se kur të kemi vaksina për të gjithë, nuk e kemi këtë shumë këtë problem. I dyti element është që kur ja këshillojmë një personi që ka kaluar smundjen, duhet jemi të qartë për përfitimet që merr. Pra risku është krejtësisht minimal, po dhe përfitimet ne i duam sa më të larta. Kur përfitimet bëhen minimale apo zerohen, atëherë nuk bën sens marrë një risku që çfarë do lloj dhe shumë i vogël. Prandaj nuk është thjesht për arsye akademike apo shkencore që bëhet kjo, bëhet për arsye praktike. Se në fund fare, shoqërohet edhe me një faturë ekonomike kjo. Se këto janë gjitha produkte që blihen. Pra nuk është një se të blesh 1 milion doza me të blesh 500.000 doza. Pra janë elemente që duhet të ishin të nevojshme, studioheshin mirë, e më pas të vjeshin praktik për benefit të gjitha. Mi që dhe po të karësëm pra me numrat që ishin në dimër, ajo që ishin e qarë, jemi në rënje të drastike. Të mirë pritur pra nga të gjithë. Rënje drastike. Në që forma të rëndat të shtruarit, apo rastet e reja që zbulohen dhe testohen. Do doja t'ju pyesja për një, nëse mund të bëjmë një prognozë, po shprehem kështu si mjek dhe unë. Ja, sa çfarë mendoni? Pra se si do duket vera e kur ndoshta do mund t'i kthehemi atij normaliteti dhe të flasim për pandeminë si një gjë të së shkuarës? Gjë e shkuarës Bill Gates sot fundi 22-shi. Kam frikë që në 2021-shi nuk do e themi do të gjë e shkuarës ende, do jemi ende në të. Megjithatë, pritet që të jetë një situatë më e qetë.
për ta thënë këtë me siguri do kemi nevojë për të paktën dy të dhëna. E para, çfarë ndodhi me fushatën që do e kuptojmë fund majit, këtë e marrim vesh para verës. Dhe dyta që s'e din askush, a do ket një variant të ri që ka përcen mbrojtjen natyrore apo të vaksinës? Kam lexuar për kjo është pikë pyetje, se më ka Olona ta. Është e vogël si mundsi. Jo, India është problematike sepse do kjo mutante, sepse atje mund të ndodhi pra nga që ka shumë raste mund të ndodhë një mutacion tjetër edhe ja nisim prap nga e para me atë pasaj. Kjo, prandaj kjo është shumë e rëndësishme. Se ka dhe një shprehje tjetër që po përdoret që është varianto terrorizmi, pra po bëjmë të merrojmë njerëzit duke thënë variante. Po bas kësaj do të thotë që jas kush me variantin. Izraeli i ka variantet, Izraeli, edhe anglezin, edhe afrikanu jugorin e me radh rastet u shumë. Anglia vetë, anglezin e ka patjetër, po ndoshta edhe sudafrikanin. Edhe afrikanin që ata përdorin, pra duke sikur. Dhe ato e shujt. SBA-ja po ashtu i ka të gjitha variantet dhe ato e shujt. Por tani asnjë variant po thoni ju nuk ka ngritur. Përdorimi i vaksinave me efikasitet të lartë nuk jep mundësi shumë për krijim variantash. Problemi si shtete si India nuk është shumë popullata sa gjatë. Ato variante janë vënë re që krijohen o në njerëz të imunokompromentuar ku infeksioni zgjat shumë, pra trupi nuk arrin dot ta zhduk infeksionin kohë. Dhe duke u repliku virusi, i sheh që mbrojtjet po vinë, po vinë nga dalë, dhe fillon bën këtë variantin që arrin e ka përcen. Kjo ndodhë zakonisht në personat shumë të imunokompromentuar. Kjo ka ndodhë dhe për B117, variantin angles, kjo ka ndodhë dhe B351, variantin sudafrikan, ose një mundësi tjetër që ndodhë, dhe ne këte kemi studime nga vaksinat e tjera, viruseve tjera, është që kur një vaksin nuk është mjaftushëm efikase, pra e godet lehtë, le të themi, problematikën, i jep mundësi virusit të replikohet, pra se neve deri sot kujtojmë që jemi fiksuar të ndalojmë smundin e rënë dhe vdekjen që shumë e drejtë. Por duke lejuar replikimin e virusit tek një pacient i vaksinuar, edhe pse s'bën smundje të rënd, ky fillon dhe njeh mbrojtjen e dhënë nga vaksina. E si rëdhoi tenton të gjejë një rrugë ta kapërcej. Kuptohet, mundësia është me të jetë e vogël, po kur flasim për miliarda njerëz në botë, si India është një vend i madh, një ka nevojë ta zhvillojë një variant të ri dhe rifillon. Kjo është pikë pyetje, por yes, 2020-a që relativisht e hapur si verë. Në Shqipërinë e dim. Nuk pres që 2021-shit të paktën njësoj mos më mirë. Qartë. Patjetër. Dhe ky është lajmi mirë dhe logjik. Në fund fare, me një që dhe i merak për Brazilin, sa aty më rrimë në bjerë. Për shaka, po. Jo, vërtet, aty është tjetër problem. Jo, ma bën kureshtar është fakti që, se kemi forë moti mirë, po shikojmë efektin dhe këtu të këne, pa ta janë nxekt atje, dhe prapë shkoj si mos më keq në Brazil. Pa të në ato shifrat alarmant dhe frisim kapacitetet 94% në spitale, 97% dhe kur ura 89% hapën baret. Ishte çuditshme. Si shpjegohet? Brazili nuk është shumë i qartë, sepse Brazili është një kontinent praktikisht. Nuk mund ta logjikojmë të gjithë Brazilin njësoj. Prandaj duan edhe dhënat nuk janë shumë të qarta. Pra nuk është se publikojnë nxjerrje. Sepse shteti aty është një çiksi tek ne, kështu që. S'mund të themi që është Anglia, është Brazili e para. E dyta, ky është virus respirator, por me një koeficient R goxha të lartë, që do të thotë temperatura më lartë etj. Patjetër ul transmetueshmërinë, por nuk e zhduk. Dhe ne e pamë dhe verën e kaluar. Dhe aty me nduam, jo, nuk ka lidhje. Ka lidhje, sepse rastet janë më pak, por gjithsesi janë. Mos të harrojmë që tani që ne flasim, ata po dalin, kanë dal nga vera, janë vjeshtë, ne po hymë në verë, sepse janë hemisferë tjetër. Dhe ne e pamë vitin e kaluar me shumë interes, sepse do një ndinë shana për e të neve në verën që vjenë. Ato patën gjithashtu dhe një bashkjetes edhe me virusin e gripeve. Pra gripet e zakonshme, patën të dyja. Ndërkohë ne vumë re që hemisfera veriore gripin e zakonshëm nuk e pati aq shumë, por koeficienti i gripit zakonshëm është i ulët 1.3. Që do të thotë ato masat që ne përdorim që janë të njëjtat, këto 1.3-shin e zerojnë shumë. Ndoshta kjo mund të ketë qenë një mos respektim në këto zona. Dhe ne nuk e dim darjen socioekonomike. Ja ato shkollat e sambës, kam janë... do të thoja që janë më shumë getot. Janë favelat pra, atë ku njerit e të nashë gjithë. Doktor, shumë faleminderit. Gjithmonë i pritur dhe i vyer për komentet pra lidhur me shëndetin publik dhe pandeminë. Shumë mirë. Na duhesh në fakt një rifreskim i kësaj situate sepse kishim faleminderit. Zgjedhjet na kishin tërhequr vëmendjen gjithsesi. Jemi ende në kohë pandemie dhe duhet të bëjmë kujdes.